nderuar shikues, përshëndetje nga unë Gentiana Begolli Postina. Kam kënaqësinë e veçantë që në këtë ditë që shënon çerek shekullin e themelimit të radiotelevizionit publik të Kosovës, të bisedoj me një njeri të cilin publiku ndoshta pak e njeh, por i cili ka vënë themelet e para të transmetuesit publik të Kosovës. Nga kolegët brenda RTK-s vazhdon të gëzoj jo vetëm respekt, por edhe admirim. Mr. Richard Luka, Zoti Richard Luka, sërat përshëndetje nga studio RTK-s në Prishtinë. Faleminderit shumë, kam knaqësi të jem këtu. Është edhe për ne knaqësi e madhe që t'ju kemi këtu, roli juaj përbën një ngjarje të konsiderueshme në zhvillimin e shërbimit të publik medial në Kosovë. Në këtë intervistë të shkurtër, duam të marrim veshërimet tuaja për sa i përket rrugëtimit të RTK-s, sfidave të ballafaquara dhe pamjes së të ardhmes. A mund të na përshkruani shkurt qëllimet dhe vizionin fillestar që udhëhoq që themelimin e RTK-s më njëherë pas lufte? Kjo është pyetje gojja e madhe. Në fakt, unë hyra aty në verën e vitit 2000 dhe isha drejtori dyti përgjithshëm në fakt, sepse kishte ekzistuar pak muaj para se të arrija unë aty në korrekt vitit 2000 dhe pastaj qëndrova aty për një 2 vite, një vjet të gjysmë si drejtori përgjithshëm dhe pastaj edhe si këshilltar ndërkombëtar për një 6 muaj të tjerë. RTK-ja gjithmonë ka qenë shumë gjë e veçantë për mua dhe më së pari dua t'ju përgëzoj gëzoj përzemërsisht 25 vjetorin e themelimit, arritje të të mëdha, një gur i të ardhmes. Kur arrita unë në 2000-ën atje, kishte vetëm 2 orë transmitim, ishte një shërbim emergjent, pra një prej vendimeve të para ishte të rrisnim orët e transmitimit me programe popullore. Arritëm në 4, 6 dhe pastaj 15 më duket ka qenë orë kur unë u largova. Dhe për një gjë shumë të rëndësishme si për mua si gazetar, kishim investuar shumë në cilësinë e gazetarisë, kishim marrë edhe Radio Blue Sky si shërbim i dytë publik medial brenda RTK-s dhe pastaj zgjeruam programet për pagica dhe përmirësuam shumë infrastrukturën teknike me pajisje të reja dhe besoj tashmë keni folur me Patrick Morrison si drejtorin e parë teknik. Pra ka qenë një kohë shumë e rëndë, por shumë emocionuese dhe kam pasur kënaqësi të jem atje. Po cilat i mbani mend si sfidat më të mëdha që ju i keni parë në fazat e hershme të zhvillimit të RTK-s dhe si kishit të i kaluar ato në atë kohë? Ishte një kohë të sfiduese për të gjithë në fakt, sepse me njerë pas lufte, kishte shumë gjëra që duheshin bërë shumë shpesh me aqë shumë vështirësi në Kosovë dhe për neve në RTK në atë kohë, dhe sfida më e madhe, pa kur farë dyshimi, ishte që t'i ndihmonim njerëzit ta kuptojnë që ne ishim transmetues me redaktim të pavarur. Do të thotë, politika editoriale ishte pavarur, nuk kishim anim politik dhe puna jonë ishte të ofronim një shërbim që do të fitonte besimin e publikut. Ja, ky është transmetuesi publik për mua. Dhe në vitin 2001 më duket ka qenë RTK-ja u themelua zyrtarisht si transmetues i pavarur i shërbimit publik me një rregullor të unikut atë kohë. Ishte kohë shumë sfiduese, por besoj që kemi arritur shumë dhe deri në kohën kur unë largova në vitin 2002, RTK-ja ishte televizioni më i shikuar dhe pasaj radioja më dëgjuar, pra fitoi besimin e publikut. Dhe pastaj si ekspert ndërkombëtar, si kujtoni njerëzit vendor me cilët punuat atëherë? I mbani mend dhe ndonjë kështu fizike personalisht? Jo, nuk mu të përmend do një person, por për 2 vjetë sigurisht ka kam njoftuar shumë njerëz të mirë. Ajo që më ka pëlqyer më së shumti ka qenë të njihem me Kosovën, me kosovarët, me shumë miq. Dhe ajo emocioni i krijimit të një gjëje të re duke i ndihmuar një palë që të arrijë identitetin. Tani, kur më pyesni për individ,
Dy apo tri gjëra që do t'i thosha. Posaçërisht dua të përmend për mbështetjen që u ofrua nga Dan Evers, që ishte shefi i OSB-s në atë kohë, John Bernard Munch, që ishte në krye të Unionit Evropian të Transmetuesve. Ata dy pra më emruan mua si drejtor të përgjithshëm dhe gjithmonë kanë qenë tejet për krahës, pa mas më kanë mbështetur. Edhe pse flasim për RTK, dua të lëvdoj edhe radio televizionet në atë kohë që ka qenë private, sepse më vonë edhe ata bën një punë të shkëlqyeshme. Unë vetë në fakt kam punuar me Radio 21-shën para se të vija në RTK dhe besoj që Kosova ka pasur fatin e mirë që të kishte një skenë aq dinamike të suksesshme të medjave, me zhvillim aq të shpejt profesional më një herë pas lufte. Mr. Lucas, even after 25 years, Zoti Lucas, edhe pas 25 vitesh, kolegët që ju kishit angazhuar në atë kohë ende bartin atë ndjenjën e privilegjit. Me krenari në zërin e tyre thonë, më ka punësu Lucasi. E imaginoni ndonjëherë që emri juaj do të jehonte në gjenerata, do të përmendej me respekt e admirim në gjithë vitet e Kosovës? Absolutisht që nuk ka mundur ta imagjinoj një gjë të tillë. Është te gjë e bukur dhe me të vërtet më kënaq shumë. Një gjë që dua ta them, sigurisht që një prej faktorëve më të rëndësishëm në cilën do organizatë është pra stafi, njerëzit, personat aty. Mund të arrijet sukses vetëm për shkak të njerëzve që punojnë aty. Dhe tash kur kthehemi mbrapa, dua të jap një falënderim shumë të madh për gjithë ata njerëz të talentuar, entuziast që i ishin bashkuar RTK-s që në ditët e para. Ishte një ekip i shkëlqyeshëm dhe thjesht kam pasur privilegjin që të jem pjesë e këtij ekipi dhe me të vërtetë jam kënaqur shumë. Tani, çka konsideroni që të jetë që të ketë qenë arritja më ndikuese gjatë udhëheqjes suaj në RTK? Është dashur që të bëjmë tepër shumë shpejt. Dhe duhet të them që me të vërtetë kemi arritur shumë, sepse themeluam RTK-n si një transmetues gojat suksesshëm dhe pastaj arritëm shumë orë të transmetimit në televizion, në radio. Dhe pastaj e gjetëm vendin në komunitet edhe me mjaft respekt në fakt, sepse po të dërgoja çfarë do lloj mesazhi, është që transmetuesi publik është pasuri e çmueshme në çdo shoqëri. Ajo që do t'i thosha secilit në Kosovë, ju lutem ta ndihmoni që të vazhdoj të jeti fuqishëm për dhe për ju që jeni në RTK, sigurohuni që programet tuaja të jenë të pasura e të shikueshme, të sigurohuni që gazetaria të jetë e drejtë e sinqertë, sepse në fund kjo është ajo vetë zemra transmetuese. Have you been maybe able to follow RTK development? Keni arritur që të ndiqni zhvillimet, zgjerimin e RTK-s? Well, changed out of all recognition. Do të thotë është ndryshuar aq shumë saqë ndoshta as nuk e njoh. Ndërsa sot mund ta shoh online si transmetim virtual dhe e shoh ku pas kohë. Dhe thjesht jam impresionuar me vlerën e produksionit, do të thotë zhvilluar tepër shumë. Është e qartë. Shqipja ime nuk është se është e fortë dhe nuk është se arri të kuptoj shumë, por që ajo që kam parë dhe dëgjuar, me të vërtet kam kënaqësin që t'ju përgëzoj për gjitha këto arritje. Tani, dhe i sa shënojmë për vjetorin 25, cili është mesazhi për gjitha palët në Kosovë përsa i përket RTK-s? A mund ta përsëris ato? Ju dua t'i kërkoj të gjithve, publikut, politikanëve posaçërisht, por edhe secili që është në botën mediale. Transmetuesi publik është një pjesë shumë e rëndësishme e asaj përzirjes modelit të medjave evropiane. Do të thotë që është shumë me rëndësi për të pasur pra media plurale. Transmetuesi publik duhet jetë aty si pjesë e rëndësishme dhe është shumë me rëndësi të mbahet fuqia aty. Ka dy gjëra. Më së pari duhet t'i lejohet që të marrë vendimet e veta editoriale, redaktuese, që të jetë që mos të ketë kontroll. Dhe pastaj të ketë financat stabile. Tani nuk dua të zhytem në ato çështje të lokale sepse nuk është pjesë
se imja më. Por do thot këto janë dy pika shumë të rëndësishme që i duan një transmetuesi publik. Pavarësia redaktuese dhe financimi stabil dhe pastaj normalisht programet e shkëlqyeshme që ja vlen të shikohen. Ky është mesazhi që do ta përçoja. Thank you Mr. Lucas for sharing your valuable. Faleminderit shumë zoti Lucas për ndarjen e vështrimeve tuaja. Është shumë e qartë që leadershipi juaj ka qenë ka pasur një rol kritik në formësimin e trajektorës së zhvillimit të RTK-s. E çmojmë kohën tuaj dhe shpresojmë të shohim një evoluim edhe të vazhdueshëm në këtë fushë. Faleminderit shumë që më dhatë mundësinë që të flas me ju. Edhe një herë dua të përgëzoj të gjithë për përvjetorin e 25.